Sana, mirë se erdhe. Mirë se ju gjeta. Përshëndetje për ju në studio dhe për të gjithë dëgjuesit, shikuesit e emisionit tuaj. Shumë faleminderit shumë. Mirë shumë që sot sfarohem me Art prej Ulqinit, se më tregove që ka 3 ditë që je këtu për shkak të panajireve të ndryshme që po mbahen, një lloj promovimi edhe i turizmit në Ulqin. Si po hec këtë vit? Apo hec ashtu që është planifikuar ndoshta prej viteve të kaluara, se një orë prej pikave të forta diskutimit që e patëm edhe këtu në studio ishte që çmimet janë rritë dhe normal që gjithçka shkon duke u rritë dhe sa i përket turizmit këtë pjesë. Faleminderit edhe një herë për ftesën dhe për interesimin dhe mundësi që na jepni gjithmonë për qytetin e Ulqinit dhe ofertën tonë. Siç e thatë, ne jemi këtu që nga data 3, do të thotë në një mënyrë kemi lënë mysafirët nga Kosova në Ulqin dhe ne kemi vazhduar në të vim, të ftojmë dhe më shumë në panajiret të cilat mbahen në qytetin e Prishtinës. Janë dy panajire, panajirin në Grand i organizuar nga Unioni i agjensioneve turistike të Kosovës, cili mbahet për herë të parë nga data 4 dhe 5 dhe ato e kemi përfunduar, mund të them, me sukses. Ndërsa nga data dje, do thot, dhe sot gjindemi në Pallatin e Rinis, ku i ftoj ndoshta të gjithë shikuesit të vinë dhe të shohin çka ofron qyteti Ulqinit, por në këtë moment dhe qytete tjera të Malit të Zi, sepse ne ndjejmë kënaqësi që sa i përket Malit të Zi, mysafirët nga Kosova fitojnë atë vlerën e vet dhe janë të vlerësuar në të gjitha qytetet e Malit të Zi. Dhe aty do të kenë mundësi të takojnë apo të njoftohen edhe me ofertën përveç të Ulqinit, të cilën jam e sigurt që shumica e njohin, dhe të qytetit të Tivarit, apo Barit, si që qujnë, një pjesë e Kosovarve, Budvës, Tivatit, Podgoricës dhe Cetinës dhe organizatës nacionale. Ndërsa mediat do të jenë të informuara për ofertën e Ulqinit dhe të Malit të Zi në konferencën e cila do të mbahet në orën 11 sot në Sirius. Ndërsa sa i përket çmimeve, duhet të cekim që çdo gjë ka ndryshuar pas pandemisë. Do thotë, viti 2019 në turizëm ka qenë vit rekord, ndërsa viti 2020 ka qenë vit pa turizëm, mund të themi, sidomos për Malin e Zi, pasi që politika e shtetit ka qenë e tillë dhe kufit kanë qenë të mbyllur. Bile dhe ju kosovaret që e doni Ulqinin, nuk keni pas mundësi, ka qenë e pa mundur të vihet në Ulqin, dhe ajo ka lënë pasoja. Ndërsa këtë vit, viti 2021 ka qenë viti suksesshëm, kur kemi pritur që ndoshta të kemi një rikuperim të turizmit, ndodh lufta në Ukrainë, e cila do të ndikoj në turizëm, dhe në anën tjetër, këto lufta, këto ndodhi ka ndikuar dhe në ngritjen e çmimeve. Por unë jam e sigurt dhe shpresoj që afaristët tanë do të jenë vigjilent dhe do të dinë të jenë konkurent me çmime, të bëjmë përzjedhje, ndërsa ato çka është në të cilën ne nuk mund të dedikojmë, që është edhe këtu te ju, kur janë në pyetje derivatet të gjitha ato që ndikojnë në çmime, por prapë shpesoj që ndoshta deri në fillimin e sezonës do të stabilizohemi, por ne garantojmë që dhe do të shkojmë nga ajo që çmimet të jenë sa më korrekte dhe duhet të kuptojmë që konkurencën e kemi të madhe, qofë Shqipëria, por dhe vende tjera, dhe do të dim të jemi konkurent në atë drejtim. Po, pa tjetër që po, se diqysh me ardhë vera, edhe ku do që shkon deti, edhe e shion me familjarë, me meq, pa qenë të pak të ndydet në Ulqin, duke që s'ke qenë deti heq. Ndërsa, ashtu si është për ju, Kosovarët, ashtu është dhe për ne, nëse Kosova nuk vjen në Ulqin, dhe neve nga duke që një farmire, nuk kemi sezon, nuk kemi shërbime, sepse përqindja me madhe mësafirve është nga Kosova, por normal që ne kemi mësafir nga e gjithë bota, dhe gjatë gjithë vitit ne kemi promovime tona në të gjitha panajiret evropiane dhe botërore, mi po duke unisëm nga fakti që i përmendem pandemia, lufta, vitet e fundit jemi krye këput të koncentruar në region, dhe ato janë mësafiret me të shumë të cilët vinë, dhe përveç kosovarve kemi dhe kosovarët të cilët jetojnë në diasporë, qofshin ato nga Gjermania, Zvicra, nga të gjitha do të vendet e Evropës, më ndoj që dhe ato, sidomos tash me qelin e rrugës e kombit, barem ndalen t'i bëjnë disa dit pushimi, ose në ardhje në Kosovë, ose në shkuarje në vendet pas këthimit. Dhe, si që thatë jo, dhe ne kemi ato që nëse nuk e ndim Kosovën në Ulqin, në duke që sezona nuk është të sukses. Ajo era, që do vazhdoj këritë. Po, ajo era Ulqinit është diqysh një farere tjetër. Zona,
Të fokusohemi pak tek pjesa e vendeve akomodimit, sa ofron kapacitet ulqini, pa përmendur ndoshta vendet caktuara, sepse pasaj po u bëjmë marketing direkt, sa ka kapacitet ulqini, edhe paj, unë e di që në bazë të rregullave që ju se organizohet shërbeni, aty futen vetëm ato që janë të lejuara edhe ato që sigurisht kontrolohen edhe nga inspekcioni edhe gjithçka tjetër, po flasim për vendet akomoduse. Pa i përfshi ato private që ndoshta nuk e di se si funksionon. Do të thotë, sistemi është i tillë që ne kemi akomodime të regjistruar në sektorin hotelier dhe në sektorin privat. Duhet të cekim që për fat të keq në ulqen, por dhe në të gjithë Malinezi ende kemi problem me ekonominë jo legale, apo dhe numri më i madh i akomodimit, qoftë edhe në hotele, qoftë në sektorin privat, është i paregjistruar. Nëse flasim për akomodimin e regjistruar diku në sektorin privat, numri sillet deri në 15.000, çka është diku rreth 15% prej realitetit të akomodimit që ka qyteti Ulqinit, se me siguri janë mbi 100.000 shtretër në sektorin privat, ndërsa në sektorin hotelier flasim për një numër të akomodimit deri në 7.000 shtretër, dhe aty e dim që numri i hoteleve apo atyre të cilët reklamohen si hotele është shumë më i madh se sa numri i hoteleve të regjistruar. Do thotë ende qytetarët mundohen të kalojnë atë anën ligjore dhe punojnë në të zezë, si themi ne. Dhe kjo është një ndër ndoshta problematikat kryesore, sepse ne çdo vit e kemi një fushatë të cilët mundohemi që qytetarët të shtin të regjistrohen, sepse ajo është një siguri dhe për mysafirin dhe për vetë, do të qira avansit. Shpresojmë që do të kemi sukses, por me keqa ndoshta në turizëm është sepse rritja kapaciteteve është e hofshme, çdo ditë, jo e kontroluar, dhe atëherë ekziston mundësia që dhe problemet, kur kontrola nuk është e duar, mund të jenë dhe me të mëdhaja, por duke u nisur nga përvoja për mbi 50 vjeçare që e ka qyteti Ulqinit në turizëm, shpresojmë që dhe këtë vit, si vitet e mëhershme, do të kemi më pak probleme. Pa tjetër që pos, nuk diskutohet, kemi nevoj të bëjmë pushim dhe jo të ndoshta të hasim në probleme. Është një vend e sigurt për turistët? Kjo, është qëllimi jonë, do të thotë, përparësia e qytetit të Ulqinit në krahasim ndoshta me konkurencën është kjo që e thatë ju, siguria, jeta e natës e të rinjve, në të cilën ne mundohemi çdo vit dhe më shumë ta përmirësojmë dhe ta të ketë, do të thotë, manifestime të ndryshme, lokacionet të ndryshme ku të rinjët mund të mblidhen, dhe kjo është numër një në mikpritja qytetarëve të Ulqinit, dhe njofja do të themin mes nesh, dhe anë tjetër është ajo që qyteti Ulqinit ofron për të rinjët vitet e fundit, dhe ato të cilët e dojnë e pëlqejnë adrenalinën, sportet e ujit, të cilët nuk mund të keni, apo ende nuk ndodhen në bregdetin e Shqipërisë, të cilin e kemi si konkurencë, por është edhe ajo lidhja kulturore të cilin e kemi, dhe ndoshta në njëherë dhe bëhemi të tepërt kur ju drejtohemi qytetarëve të Kosovës që të vinë në Ulqin, sepse si që dhe të gjithë të njohin, mirë po ajo është lidhshmëria cila neve në mban, qoftë kulturore, qoftë shpirtërore, sepse ne jemi Ulqinit qyteti shqiptarve, dhe 10% janë shqiptar, dhe mbijetesa dhe mbajtja e kësaj është lidhshmëria të cilin ne kemi ne me Kosovën, sepse pjesa më e madhe jemi shkolluar këtu, kemi mjaft që jetojnë këtu, por ka dhe mjaft kosovar të cilët përzihen çdo ditë më shumë qytetin Ulqinit për të jetuar. Për shkak ato që fillon bisedën të sigurisë të cilën ne kemi. Tash, kur po fletë për përmisimin e kualitetit, përmisimin e shërbimit edhe që shka tjetër, se jo që s'ka qenë Ulqini edhe që s'është një vend i cili ofron një shërbim shumë të mirë, po çdo herë duhet të shkojmë para edhe duhet të hecim edhe ta përmisojmë ndoshta mënyrën e të shërbyerit tek klienti në formën më të mirë, ndoshta cilim standarde të reja edhe të marrim edhe me qenë kopjus të vendeve tjera, është mirë, po me ditë me kopju ndoshta në formën më të mirë të mundshme me i marr ato gjanat e mira, po punon fort në aspektin e shërbimit për plotësuar kërkesat e klientëve edhe Ulqini këtë vetë? Mendoj që një temë shumë interesante, që ndoshtë të këshim ujtë të flasim shumë, sepse të gjithë i vrejmë dhe ato disa herë po e cekin e i dim të meta tona. E dim që tranzicioni ka kriju probleme të cila qyteti Ulqinit nuk i ka pasur. Kur kemi të flasim me shërbimet në turizëm, qyteti Ulqinit ka qenë qyteti dhe me
kuzhinierët, kamarierët, shërbimet më të mira të cilat i ka pasur ndoshta edhe në atë ish Jugosllavi. Mirë po vitet e fundit, ndoshta me ndrimin e sistemit dhe të shkollimit, një numër i madh i të rinjve te kalon sepse më herët dhe kamarierët dhe kuzhinierët dhe të gjithë kanë qenë persona të shkolluar, ndërsa në vitet e fundit si dhe në Kosovë dhe në Ulqin, ndoshta për shkak të kërkesës së madhe të numrit të punëtorëve, gjatë sezonit të verës afaristët janë të detyruar të punsojnë punëtor dhe nga Kosova që ka përparësinë vet, sepse ju mundsohet të rinjve të kenë përfitime gjatë sezonit të verës nga Shqipëria dhe nga vende tjera. Dhe atyra ty humbim në kualitet, mundohemi çdo vit me afaristët tanë të theksojmë që çdo kush që punon në turizëm, në radhë të parë duhet ta dojë qytetin e Ulqinit dhe duhet të jetë informuar për qytetin e Ulqinit. Kur jemi te kuzhina, qëllimi jonë është të kem një kuzhinë tradicionale, sepse unë kur vinë në Kosovë dëshiroj të provoj specialitetet e Kosovës, shka mendoj që të gjithë joveç nga Kosova, po turistët, sepse kërkojnë diçka autoktone, diçka originale nga qyteti, dhe ju e tha që duhet të marim normal nga turizmi, nga ajo botrore që ka shojmë, mirë po autenticiteti është ajo e cila e dalon çdo ofertë turistike dhe ne do të mundohemi të ruajmë atë dhe të kthejmë kualitetin. Jemi të vetëdijshëm për problemet të cilat i kemi në infrastrukturë, për fat të mirë nuk kemi më problemet të cilat kanë qenë në vitet të mëhershme në furnizimin me ujë, që është një ndër, do thotë, faktorët, elementet bazë për një funksionim për një sezon të suksesshëm. Infrastruktura komunikacionit është ajo që është, çdo vit investohet në përmirësimin e infrastrukturës, mirë po zhvillimi apo ndërtimi i objekteve, kapaciteteve, është më i hofshëm se sa që janë investimet në infrastrukturë, por do të jemi sigur që këtë vit problemet do t'jenë dhe më të vogla. Çka dhe vrehet, si të thate dhe ju? Çdo vit problemet janë më të vogla dhe më të vogla, mirë po në një qytet i cili ka rrëth 20.000 banorë, ndërsa gjatë verës kemi më shumë si 100.000 mësafir, atyra nështë e pa mujton që mos të vim edhe drejt e problemet. Po, tash nëse flasim për bregdetin e malit të zi edhe nëse e marim gjithën pjesën e malit zi, e shohem një farë një ndryshimi që me njerë vreje dukshëm posa të kalosh Ulqinin. Nëse flasim për vendet tjera si që shbudve dhe vendet kam pësu një zhvillim shumë më të madhë një omza. Ska për një, është fakt. Do më thanë, kjo është ajo që mos të shëndrojmë në çështje politike, mirë po qyteti Ulqinit e cekëm është qytet, ndoshta politika e shtetit ka qenë pak në formë të njerëkës, e pa drejt, sepse ne kemi humbur dhe ato kapacitete apo hotelet të cilet i kemi pasur dhe për të cilet kemi qenë të njoftur, ndërsa në qytetet tjera ka ndodhë një zhvillim me i hofshëm, se sa në qytetin e Ulqinit, ndërsa të ne kemi shkuar një hapë mrapa, ndoshta Budva apo Tivati ka ecur me hapa më për para, shpresoj që respekt, duhet të gëzohemi se çdo zhvillim i çdo qyteti ka përparsin, për komplet, dhe të të shtetin e malit të zi, përshka këse i shteti cili jeton nga turizmi, por në anën tjetër ne jemi optimist, sepse i dim që i kemi ndoshta kapacitetet më të mëdha zhvillimore, jo të turizmit, jo vetëm në malin e zi, por në të gjithë Ballkanin, sepse kemi mbrojtjen e plazhit të madh, i cili është e pandërtuar, mbetet në ne, të jemi vigjilent dhe të dim, të thithim investitor të brende të mirë filta të cilat dhe qytetin në Ulqinit do të shëndrojnë. Dhe ajo që ka i shumë rëndësi, kemi mësuar nga gabimet të tjerve dhe nuk kemi nevoj të bëjmë ato gabime. Optimizmi është ajo i cili në mban dhe jam e sigur që dhe Ulqinit do të, jo që do të arri nivelin e Budves apo Tivatit apo Kotorit, por do t'i të i kaloj ato. Unë mendoj që edhe jam shumë optimiste që me ndryshimin e nivellit qendror tashmë në qeverinë e malit zi, sigurisht që do të ketë, po besoj shumë do të ketë edhe ndoshta një jo për kraje, se aty puna nuk shkon kujt për qef me shtyu ose diçka e tillë, por të jetë drejt kjo zhvillimi turizmet, kudo në gjithë teritorin e malit zi. Shka do të thotë që në këtë moment mund të
strasim edhe të gjithë investitorët nga Kosova, të cilët janë të interesuar të investojnë në turizm, sepse e dim që një numër i madh i tyre kanë bërë investimet në Shqipëri, do të thotë që do të hapet edhe Ulqini për investime dhe ato duhet të jenë të gatshëm që të investojnë në qytetin Ulqinit. Ka një datë zyrtare apo është hapur? Tashmë gradualisht më duket që ka filluar të ketë turist. Po, sezoni turistike ne e kemi pas manifestimin, do të thotë My Fest, i cili çdo vit që 12 vite mbahet në qytetin e Ulqinit, në hotelin Otran, ndërsa organizata turistike ka manifestimin të gjithë për turizëm, ku në një mënyrë mund të themi solemn ne bëjmë hapjen në sezonin turistike, edhe pse sezoni turistik në qytetin e Ulqinit nuk ka hapjen edhe mbylljen, por është i hapur për mysafir gjatë gjithë vitit. Ndoshta pritshmërit për shkak të festave dhe fetare të bajramit nuk kanë qenë ato të cilët ne kemi pritur, mirë po jemi të sigurt që me përmirësimin e kohës, sepse dhe koha ka qenë pak, sepse neve sezona në varet nga koha, shpresojmë që nga mesi i majit, numri mysafirve do të rritet, duhet të kemi të qartë që ne mysafiret në para sezon i kemi pasur kryesisht nga Rusia, Ukraina dhe vendet e Evropës perëndimore, për shkak të ndodhive nga ato shtete nuk kemi mysafir dhe para sezona shpresoj që do të kompenzohet me mysafirët nga regioni. Në radhë të parë nga Kosova, për çka dhe ne jemi këtu dhe do të jemi gjithmonë që të ofrojmë dhe të njoftojmë me të gjitha ato, jo vetëm të qytetit të Ulqinit, sepse një pjesë e madhe e një vetëm plazhet të Ulqinit, Ulqini ofron më shumë se plazhet. Ofron zonën rurale, liçenin e Shasit, ku dhe turizëm kulturor, atrakcionet të tjera, kryporja Ulqinit apo atrakcioni i shpezve, sepse njihet si një zonë e mbrojtur tani, lumi Buna, ku kënaqemi me ato që një numër i madh i rinis kosovare e përzgjedh dhe pjesën e lumit Buna si destinacion edhe për pushim kohë, një vend e mrekullueshëm, edhe më ta marrë malli me armë hangrat të lumi Buna, ka ushimet mrekullueshme, cilat përgatiten, nejse. Do të vish, jam e sigur që shumë shpejt do të jesh në Ulqin. E pa mundën me kalu pushimin, do të takohemi diku në plazhat e Ulqinit. Faleminderit shumë. Ju ftoj juve dhe të gjithë ato që na ndëgjojnë, na shikojnë, të vinë në qytetin e Ulqinit dhe ato se çka ne ofrojmë, i ftoj të vinë në panajir të na vizitojnë. Dhe sot panajiri është i hapur deri në orën 5 dhe shpresoj që do të dalim të kënaqur. Patjetër që po, Zana, të falenderoj shumë, kënaqësi që të patëm, informacionet bollshme për një nga vendet, cilat po besoj secili kosovar dhe ju vetëm e do shumë, edhe uroj që të mbushet vera këtë vit me turistë, jo vetëm nga Kosova, por nga të gjitha vendet. Faleminderit, ju mirpresim. Kënaqësi shumë e madhe, kalojmë nga